Duhet të them që krahasuar nga një vit më parë, kur Ministria e Turizmit dhe Mjedisit organizojnë në Shqipëri festën, ashtu si që quaj, duhet të them që identifikoj me kënaqësi që ka shumë ministrat e tjerë që na janë shtuar, ashtu si që na janë shtuar edhe aktor të rëndësishëm të biznesit në këtë takim të përvitshëm, që përveç faktit se promovon Shqipërinë për gjithçka ka arritur deri më tani, nga ana tjetër na jep mundësinë që të shkëmbejmë eksperienca më të mira nga vendet të cilat me turizmin kanë vite që punojnë dhe që janë mjaftueshëm të suksesshëm. Megjithatë, ashtu siç Mirela tha, Shqipëria e ka në dejet e saj, është pjesë e gjenetikës tonë, të mirpresim mikun, t'i hapim dyert dhe t'i lejojmë ata që t'i marrin më të mirën vendin tonë. Një vend të cilën Zoti e ka bekuar bujarisht me malet larta, me dete blu, me fusha e korie dhe pa dyshim me të gjitha mirësit që dalin nga toka e këti vëndi, që ju tashmë duke na vizituar shpesh keni pasur dhe rastin të provoni kulinarin shqiptare. Por gjitha këto, tashmë ka ardhur koha që ti organizojmë. Ti fusim në një autostrad të duhur për ta kthyer turizmin jo thjesht një arritje gjenetike shqiptare, por një industri të mirëfillt të bazuar mbi plane, projekte, fakte, një industri të mirëfillt e cila tashmë luan një rol të rëndësishëm në rritjen ekonomike të vendit dhe unë për të mos përsëritur çfarë Mirela tha, nuk do ndaloj në shifrat dhe tregusit, të cilët kanë ardhur duke u rritur në mënyrë ekspansionale dhe duke e bërë Shqipërinë një nga vendet e para në këtë dy vjeçar për sa i përket numrit vizitorëve apo zhvillimit turistik. Sigurisht, mua më duhet për shkak të portofolit tim si ministri i infrastrukturës dhe energjisë, që të kontriboj fuqishëm bashkë me stafet e mia, kudo që ato ndodhen në të gjithë territorin, për sa i përket ngritjes së infrastrukturës së dobishme për këtë sektor kaq interesant, por edhe njëkohësisht të ri dhe të brisht në vendin tonë. Diku në 2018, kur qeveria shqiptare vendos në atë kohë që të nisë një strategji për zhvillimin e aviacionit civil në Republikën e Shqipërisë, me të vërtet pati shumë skeptik. Kjo ndodhë shpesh në politikë, besoj që ndodhë edhe në vendet tuaja, që kur qeveria nisë një proces të ri, nisë një strategji të re, detyrimisht ka skeptik të cilët thonë përse duhen aeroportet të reja në një vend ku edhe i vetmi aeroport që ndodhej në Tiranë, po thuaj se ishte në 50% të kapaciteteve për punonsa. Me gjitha të, ne duhet shpjegojmë diçka një herë e mirë, se asgjë nuk është e rastësishme. Pavarësisht se thuhet shpesh se erdhi koha për këtë sukses në turizëm, erdhi koha për këtë rritje ekonomike, kjo nuk është e vërtet. Nuk është çështje kohe, sepse kohën e kam pasur të gjithë para nesh, por koha për ta nuk erdhi. Ndërkohë që këtu flitet për një dekadë të tërë, të një pune intensive, të një pune të mirë planifikuar, e cila sot përkthehet në rezultate. Kështu që edhe në 2018 pjesë e kësaj pune intensive ishte dhe strategjia e ngritjes së aviacionit civil në një shkallë tjetër në Shqipëri. Kështu që sot, nga një aeroport ndërkombëtar që kishim në 2018, totalisht i ndryshuar tashmë aeroporti Rinasit, ata që na kanë vizituar më parë, mund të ndjejnë ndryshimin e madh cilësor që kemi ne sot në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, i cili u pasua nga një tjetër aeroport ndërkombëtar në veri të vendit, nga aeroporti Kuksit, dhe vetëm për pak muaj, ne do të kemi aeroportin më të madh në Ballkan, aeroporti ndërkombëtar i Vlorës, i cili është i dizenjuar nga fillimi për të akomoduar të gjitha fluturimet transoqeanike që Shqipërisë i kanë munguar prej vitesh, por edhe për të akomoduar të gjitha flukset e ndërlidhjeve me vendet e tjera europiane ato të Ballkanit apo kudo në përbot. Nga ana tjetër, pas një studimi të gjerë që kemi pasur me Ministrinë e Turizmit, së bashku me Mirelën dhe stafet tona kemi marrë një vendim të ri për të nisur procesin për një aeroport në jug të vendit.
duke e mbyllur kështu kurorën e aviacionit civil me 4 aeroporte, pra në Veri në Kukës, në Tiranë në qëndër të saj, në Vlorë dhe më pas në zonën e Gjirokastrës, një nga zonat më interesante për turizmin e mbrojtur nga UNESCO prej disa vitesh tashmë.